Pas nga balkoni, Amarildo Hoxhallarin që po ndiqte të fejuarën time dhe po i fliste. Zbrita dhe aty nisi gjithçka. Reportëve ka arritur të zbarë dëshmin e 25-vjeçarit Dermend Kelly, i cili qëlloi për vdekje me thik 34-vjeçarin Hoxhallari pasi ky i fundit dyshohet si ngacmoi të fejuarën. Ngjarja ndodhi kur Kelly ishte në balkonin e banesës së tij pranë vend ngjarje. Si revoltuar ai mori një thik nga shtëpia dhe zbriti poshtë për të përballur me Hoxhallarin. Situata degradoi në një përleshje të dhunshme, ku Kelly e qëlloi Amarildon 4 herë duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Dy goditje fatale ai mori në gjoks. Për colla të fejuarën për tek parkimi dhe u ngjita në shtëpi. Kur dola në balkon, pashë një motor po e ndiqte dhe fliste, duke e përndjekur paralel në makinë. I fola nga balkoni dhe më pas zbrita. Aty Amarildo Hoxhallari më ofendoi dhe më goditi, pas përplasjes në një moment e godita me thikën që e kisha marrë nga shtëpia. Policia njoftoi dhe arrestimin e shokut të viktimës Amarildo Hoxhallarit. Shtetasi me iniciale AM, drejtuesi i motomjetit ku ndodhej 34-vjeçari dhe në gjendje të dehur, kanë ngacmuar të fejuarën e autorit. Hoxhallari ishte banues në Uzberisht dhe kishte një të shkuar të mëparshme kriminale. Në janar të vitit 2015, Hoxhallari ishte arrestuar si dyshuar për porositjen e një atentati ndaj Pajtim Serianit, një i njohur i botës së krimit dhe mik i Emiliano Shullazit. Në atë atentat mbeti plagosur Seriani dhe një efektiv policie identifikuar si Roland Meta.